komshit, nga njerëz të tjerë që nuk i njitja, dhe u arrit pastaj nga 9000 lekë, u bë me 500.000 lekë të vjetra dhe 10% të fitimit. Kjo zgjati deri në nëntor të vitit 96. Pse si erdhi ky falimin tim pastaj? Kjo ishte nga konkurenca më tepër, që ishte dhe firma Gjaferdi. Firma Popli që i kishin 3 fishin tim të fitimit dhe arriti që konkurenca bën do një do falimenton të kështu. Unë isha femër, pa për krajë, ndim s'kisha. Më arrit falimentimi. Me gjithë se bëja dhe ca manovra për të arritu që më s'falimentojshë rrisja dhe përqindja, si që të arrija një ditë që të kryoja rezervë për fituar. Dhe në fund e kisha logaritu për të bërë investime, gjë që në qeshortë, në të gjashtës isha nisur sa fitova apat e patë e investimeve, po nga i erë mendojsh për mirë dhe